Gjashtë Luizin Vasha ka shprehur edhe një herë bindjen e tij se brenda 6 mujorit të parë të vitit 2010, shqiptarët do të lëvizin pa viza në hapësirën Schengen. Deklarata e shefit të diplomacisë shqiptare u bë duke u përgjigjur një sër pyetjesh të studentëve të Universitetit Aleksandër Gjuvani. E vërteta është se Shqipëria ka përparuar jashtëzakonisht mirë dhe është pranë liberalizimit vizave. Është kaq pranë sa që unë sot deklaroj me përgjegjësi të plotë para jush, siç kam deklaruar në këto ditë të fundit para opinionit publik, se me siguri të plotë se brenda qershorit të vitit që vjen shqiptarët do të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Ne do të përpiqemi sigurisht që këtë afat ta afrojmë sa më shumë. Kriteret politike janë qartësisht plotësuara. Unë dëshiroj të citoj edhe një herë Jacques Barrot, i cili theksoi se lufta kundër krimit dhe korrupsionit është model. Se nisja prodhimit të pasaportave biometrike është diçka që Shqipërinë e afron dhe më shumë. Përdori fjalën bravo dy herë gjatë dialogut që bërim me mediat shqiptare për opinionin publik. Pra, edhe një herë duhet ju them që spekulimet mediatike të nxitura nga fushata elektorale janë një gjë dhe procesi në cilin po ecim ne është diçka tjetër. Ne po ecim drejt liberalizimit të plot vizave dhe këtë nuk mund ta ndal askush. Dhe mbas të informacionit që ne kemi sipas kontakteve tona diplomatike, kjo do të thotë që Shqipëria jo vetëm që është në rrugë të bardhë për plotësimin e kritereve për vizat, por pret që po në këtë harë kohor, tetor, nëntor, të përmbyllë procesin politik dhe brenda fundit vitit të bëhet rekomandimi apo maksimum në janar 2010-s të bëhet rekomandimi për ndryshimin e rregullores përkatëse legjislative që rregullon lëvizjen e shtetasve në hapësirën Schengen. Që do të thotë edhe një herë që ne jemi absolutisht optimist dhe të bindur që brenda qershorit të vitit tjetër shqiptarët do të lëvizin pa viza në Bashkimin Evropian. Basha a shprehu bindjen se deri në vitin 2013, Shqipëria do t'jetë gatshme për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, ndërsa ritheksoi se NATO nuk mund të pranojë në gjirin e saj vendet të cilat nuk kanë plotësuar kriteret kryesisht politike.